Jemi rikthyer miq. Ja ku jemi këtu në zonë lirë në MSN dhe në zonë lirë official në YouTube për çefin ton. Ky emision quhet Zonë Lirë, është sezoni 22. Dhe episodi 904 miq, sonte jemi live. Sot është e martë dhe është data 3 vjetor 2024. Në këtë dy, pjesë të dytë e emisionit. Jemi studio me Agron Shean, Marsit Gubin dhe Sebastian Zonjen. Dhe plaset pyetja dytë në ekran, le t'jo. Alors on danse. Pas punë të gjbora këtë pyetje gonë, sepse Spaku ditë të fundit ka bërë një super operacion e Elbasan. Nuk e sa vetë në arrestuar, se gjithë më rukumet e vesh, po. E kam edhe atë momentin në Durrës, kur ndërkallet. E ke, atë i që këtë titullin, le t'jo. Kush ka ndonë dresin shqiptar, i që pak. Le shikojmë Gon Sheajin tani, në momentin i flet Durrës dhe ndërpret Hoxha prap. Çfarë perle, mam, çfarë moment i bukur shikoj. Rastësia po është vullneti. Ja shikoj. Do presim 2 minuta, të respektojmë dhe zërin e Zotit Ezanin sa të përfundoj. Faleminderit. Check një dy. Opa, radio, u bëgaj të plasi? Jo, së bëgaj, ja. U bë, pra, mori mikrofonin, vuri pra i mikrofonin. Po, se priti, mendoj se pushoj. Një se saliu, pra. Një se saliu, filloj, hop, në ndonë dëprej prap. Qarë perle, më qarë perle. Këte janë pamjet të denja për të një bashkimin Europiane, shqyrë, më shqyrë që është kjo. Shqyrë e është e sigur në bëja. Armonia fetare. Po, po. Armonia fetare? Jo, në fakt, nuk është e kanë një lidhje kjo. Armonia, pra, e fen, angazhimi. Jo, armonia fetare është kur një fesh komi me i tjetër. Në këtë rast është kur Hoxha ndëpret fjalim në politikanë. Së është armonia, është pushtim. Nuk e di se e quandi. Ka nevoj për i debat kjo, do të ftojmë një ditë gjinishin në të pastor Akilin, po. Ta bëjmë debat, e shumë i bukur. Pushtim u përshirim. Fita. A dhe kjo ishte me registrim, ma tani, mos tua që është dhe kjo është live të në Vlorë, në Durrës, në Durrës jeni këto. Si, është live, së kuptoj. Është live tani Hoxha që këndon, apo është me registrim? A, këtë se të Live apo playback, të më thë. Apo playback, të thëmë, po. Live apo playback, bravo, lëdi. Marsit i thotë që është gjithmonë live, unë se besoj shumë, ha? Live është gjithmonë. Jo, jo. Nëjse. Ka shumë playback, ka shumë playback. E, kjo le dje vazhdo një 2 minuta, më duket. Goni dhe Erardi presin 2 minuta atje, dhe më shumë. 3 minuta është. Është fiksa një klip, apo jo? Pos, playback. Sa një videoklip. Qa perle. Po zo, si ka mundësi në ardo. E unë do të shofë të gjithë në tani, nuk mund të them të ledës i që. E do të vdesë atë në baroj. Êshtë klip, po Allah, është klip. Në ardo. Qa perle, ja kjo pauza, këto janë pauza që i dashuroj në ekranë. Në ja këto, ja. Shifje që. Rita një goni. Si janë to, si ato videot. Ti, që nuk do të asgjë. Ore, një moment saktuar, mos ishte ai ekrani. Faleminderit shumë për durimin. Mbaroj, tani mbaroj. Treguat një qytetari të madhe, ndodhin këto në takime të tilla. Çfarë ndodhin? Çfarë real? Çfarë? Çfarë ndodhin? Se në subkonsh real kishte diçka tjetër, ndodhin këto, çfarë janë këto? Të papritura? Ndodhin papritura. Si papritura agron? Është 5 herë në ditë vëlla. Po nuk është një sakrificë e madhe tani vetë sikur. Para ata që besojnë. Më rrëmë, ke paguar skenën atje, gjitha to pagesa atje, gjitha këto për 3 minuta me të bësh eshte, nuk është normale, më burë. Në kuptimin, e kanë fjanë që Hoxha më të prisë sa të mbaron të takimi juaj, për jo. Për jo, mësë të presi që Hoxha të anit mbaroj në takimin. Pra, atere nuk është live, shkojnë që është playback, që futet me pult. Po dhe si kur tjetë, nuk më shonë një skandal në të që. Mos çka është më rastin se jo, jemi thjesht duke spekuluar, kaq. Jo, po dhe sikur ti jetë nuk kusho, dhe sikur ti jetë me regjistrim, do të kemi sinë para gjykimit, e kupton? Do të duket ndonjë, nuk më duket ndonjë çudi, nuk kusho. Jo, më fare. Ku e lam?
E ku na mbeti tuaj? Plaset pyetja dytë në ekran, le dio. Go. Me lam. Thot Agroni ai ndruhet dorës apo jo? Kush e kontrollon drejtësinë shqiptare është një pyetje. Dhe këtu Agroni. Atëherë. Ja një sekondë Agron. Do më komentosh edhe pak të Gjorgja Melonin? Me që ti ke jetuar dhe je vazhdon të jetosh në Itali edhe shtetet italian tjera përveç tjera përveç shtetet shqiptar. Gjorgja Meloni shkoj çka thon për Shqipërinë. Por Edi Rama do për Edi Rama, do për Rama, do për Shqipërinë, për këtë punë e kampeve, ja ka ledio shikoj. Ormai è chiusa quella roba là, è finita. Io non dico che è colpa vostra, ma i magistrati hanno detto che non si va più là. Ma quando mai? Guardi, l'Albania funzionerà. Onorevole Meloni, non prenda impegni. Guardi, lei già ha fatto l'amichettismo qua. Io non prendo, se lo dice, se lo dice quasi che se lo ricordano i prossimi. Io non prendo impegni che non, che non ritengo di poter mantenere. Allora, lì i magistrati non li fanno andare. Ma non si preoccupi, ci sono delle soluzioni, ci sto lavorando. Il progetto all'Albania, secondo me, deve funzionare. Farò tutto quello che devo fare per farlo funzionare. Pra. Vesh tot për Shqipërinë, është projekti i saj. Shqipëria s'ka lidhje me këtë. Po pra, kur thosh Shqipëria, projekti që kemi ne për kampet pra në gjatë. Po, dakor, po nuk është se sret për Shqipëri, ajo ka aty. Jo, jo, kampet është në Shqipëri, po, i bie shkurt, i bie shkurt. Po. Që ajo është një gjendje tani, thotë ai mori fundi thotë. Aty është Itali praktikisht. Nuk ka lidhje me Shqipërinë. Shqipëria bëri marrëveshjen, i tha këtë tok këtu po ju ajapim përdorim. Po pra, po, ti e beson këtë gjë, mund të ndodhë këtë thotë Meloni, se gjykata ka vendim, thotë i ka vendimin gjykatës. Jo, po nuk besoj se kjo ishte, do dështon të që në fillim, ishte qarë do dështon. Po Meloni pse e thotë të thuat, i është jeshtë po bon propagandë, është politikë. Po kjo është politike, gjitha është politike. është politikë. Po, absolutisht politikë. Okay. Ditë në parë ishte politike, sepse dhe sikur të funksiononte, përfitimet ishin thjesht politike, sepse dhen, thjesht për të tërkoj një numër, aty do mbaheshin do trajtoheshin 3.000 refugjat. Refugjatët në vit, 3.000. Në Itali ishte problem, zani ka rënë numri i refugjatëve në Itali, ishte problem kur vinin 1.100.000. Kërë që i bje që praktikisht 3% të problemit, edhe si kur të funksiononte. Fakti është që edhe si kur të funksiononte nuk do zgjidhte problemi, kështu që ishte politike. Qartë. Tani as nuk funksionon, kështu që, po pra politike është sepse kë... Tani këtu po komentoj që ndodhë në Itali, sepse përplasja që ka ndodhur në Itali tani dhe që fajn Melonia jep gjukazve të cilët janë i quan kundështar politikë dhe mendojnë që thot që i akuzon se kanë marrë një vendim politik. Ma shumë se këtu, ajo që bën doktori. Shko... Qasë jashtë e njështë? Shqipëria ngjan me gjitha vendet e botës. Vetëm se atje është kryeministja e shqiptarëve. Nuk është fikse një gjë, po s'ka gjë. Thjesht ajo pra vazhdon për të politikë, kështu që. Qartë. E, me që jemi te kontrolli i drejtësisë shqiptare, këtë pyetje ne mund ta kontekstualizojmë edhe ndryshe, Agron. Po. Sepse normalisht veprimi i fundit, dhe jo më kot e kanë zgjidhur këto, e kanë zgjidhur pyetjen e dytë pas asaj të parë, çfarë luhet me Berishën, në një mënyrë juve në mënyrë pragmatike po flas, ju prish punë, lirinë Berishës në një mënyrë. Juve kujt ne si parti rreth? Ju si parti Mundësia, pastaj Adriatik Lapajt si Shqipëria bëhet, pastaj Alin Qori si Lëvizja Bashkë. Lëvizja Bashkë etj. Pa, parti që pritet të konkurrojnë dhe pritet të marrin deputet vëlla në parlament në zgjedhjet e tjera. Dakor, pritet pra ka një lloj prishmërie te ju Agron. Le ta themi ti gjë. Po. Fatikisht të tre, secili por kriteret e veta, por arsyet e, po. Tani drejtësia shqiptare vëlla në një mënyrë, me lirimin e Berishës, ju ka prishur punë për gallura, ju ka lirimin e punë. Dy këndvështrime, nëse këtu po bëj unë. Opa, sepse erdhi te interesi vet. Jo, jo. Jemi se un po them dy alternativa. Po, dy alternativa. Dy alternativa që dy janë të logjikshme. Kjo që të pyetim parë, jepet dy alternativa. Nga një anë sigurisht mund të jetë kështu siç thua ti, që lirimi i Berishës do ndihmoj Partinë Demokratike se do ketë mundësi të bëj fushat elektorale dhe të më prezent. Por nga ana tjetër, i heq edhe një argument shumë të fort politik, që lideri i opozitës është i persekutuar politik, sepse pushteti është i trëmbet liderit të opozitës. Shumë që lirimi i tij i heq një argument shumë të fort politik që Berisha me drejt kishte, sepse Berisha është kryetari i opozitës edhe ishte në arrest shtëpie. Kështu që unë nuk di të them tani se cili është efekti, cila do prevaloj. Cila do prevaloj midis gjërave. Përfitimi që do ketë nga fakti që nuk është më i detyruar të qëndrojë në arrest shtëpie, apo humbja e një argumenti të fortë që kishte si lider i opozitës. Interesante. Po, por premisa kryesore. Po janë flasim teori, ëh. Teori, po pra, por ka një ide, le të themi që qarkullon gjithandej që Berisha e ka të vështirë që të fitojë.
Atëherë është krijuar një pritshmëri që ju si subjekt i ri politik, por gjithashtu edhe subjektet e reja politike, mundet që të thyej ndisi sistemin pra të hyjnë me deputetet e tyre. Dhe në qoftë se marrim kësisoj që Berisha hyn në lojë dhe kërkon të thaj këtë basenin e partive të reja dhe të marrë ato vota, çështja është që Berisha edhe duke humbur, por duke marrë disa prej këtyre votave që ju keni, të humburit e mdhej njëni sërish ju, sepse ju do të bjeri nati duke thënë ja, nuk e thyet do të binomin Berisha Rama. E mendon kësisoj? Dhe para se e përgjigje Agroni, që të rim serios dhe profesionist dhe në fund me pyetjen që kemi në ekran. Normalisht të gjithë jemi dakord tonë të studio dhe jashtë saj jam i bindur që në këto zgjedhje, dysh nga zgjedhjet e kaluara, praktikisht ka tre palë. Pra nuk është vetëm Ramsi, Pushteti, Berisha opozita. Dakord? Bashë partitë tjera, po s'po nuk pej përmend ato. Është dhe Spaku. Është dhe Spaku i cili normalisht pritet jetë partia me fuqishme si pas sondajeve që të do i besonim. Sot po të votoj Spaku si parti politike, dumani, po themi, në e bindi do mitë e shumë deputet. Ka si të në Shqipëri, po të besor sondajeve, Spaku ka një mbështetje të paparë. Në anketime që janë bërë Çani ka dalë. A mund ta trajtojmë në këto minuta që na kanë mbetur? Mund ta trajtojmë prit, mund ta trajtojmë në këtë prizëm sepse janë për të qendruar korrekt dhe pyetjes? Dakor, po nuk dëgjoj. Pra janë tre palë, tani Goni që është një që është, se thua, jashtë tyre palëve. Sepse është parti e re, më dha, siç është Adriatic Lape, parti e re, siç është Qori, është pak më i vjetër se këta, po çon si ka. Prapë re është ai, pa futur në parlament. Pra në këta janë të humbur, në këtë tre këndësh që krijohet, Spak, Ramsi, pra Dumani, Ramsi, edhe pse mund mos ke lidhje me unitetin, ëh, teorikisht. Dumani ose mirë më fal, se ngatrova lart është Ramsi po. Ramsi, Dumani, Berisha. Ku është Gonsheaj? Ku është Lapaj? Ku është Qori? Ky tre këndësh, ndoshta do i mbysi këta apo do i çiroj më shumë? Pyetje, Gon. Atëherë. Mua unë nuk kam fort ndonjëherë dhe nuk më pëlqen të flas për monopole në politikë të llojit. Duhet e ne tani që të bindim qytetarët që të prishim të binomin Rama, Berisha, PD, PS. Tri nomësh tani. Jo, nëse Rams, Berish, Duman. Çështja është që unë kam krijuar edhe më vjen keq që ne këtu kanë kemi një orë që diskutojmë për Berishën. Kur në fakt unë nuk mendoj po flasim për problemin në fakt, jo Berish, Berisha është alibi këtu. Më fal. Do të themësh që unë besoj që ne si parti politike, si parti e re politike, duhet të japim një alternativë, duhet të flasim për zgjidhje. Kjo është mënyra më e mirë për të fituar besimin e qytetarëve dhe që të më fal, vetëm ta mbaroj. Kjo ideja e të fituarit besimin e qytetarëve, duke thënë binomi dhe jemi ne të rinj, pa folur për zgjidhje, pa folur për alternativa, pa bërë kontrast me fakte, dakord, unë nuk mendoj se nuk na çon drejt fitores. Dhe ndodh pikërisht kjo që disa të bindur që kanë arrestuar është në arrest Sali Berisha. Dhe o burra, shpejt që të përfitojmë nga kjo situatë. Pastaj ndodh që Berisha nuk është më në arrest. Shpi edhe ti gjoja ke humbur avantazhin. Ah, bravo. Prandaj kjo pyetje, prandaj kjo pyetje është e rëndësishme. Po emri është pragmatizëm, po shiko, pragmatizmi është një gjë, vizioni dhe ideja është diçka tjetër. O drejtësia ku po i shërben këtu? Nëse kush me lirimin e bëj. Edhe drejtësia apo Ramsit? Edhe drejtësia. Le ta shohim kështu më, është si pa të gjitha. Drejtësia po vepron edhe burra të përfitojmë nga veprimi i drejtësisë. Dakor, dhe mund të jetë, por nuk mund të jetë boshti i qëndrimit të një parti politike, apo nuk mund të mbajmë të gjitha shpresat të fakti që do veprojë drejtësia dhe ne do përfitojmë. Mund të mbushësh. Unë mendoj, ti ke detyrë ta mbushësh. Është shkruar, shiko, vakumi tani. E dyta, se të gjithë marrin lexojnë programin, domethënë se kjo që thua është paksa elitar në një lloj kuptimi. Shkon Durrës, shkon në Tiranë, marrin programin dhe lexojnë. Të shkojmë më mirë te Shehaj, të shkojmë më mirë te Lapaj apo të shkojmë më mirë te Qorri. Pra ka, domethënë, nuk le ta bëjmë bisedën me këtë tokë. Unë nuk po flas për program. Unë po flas për ide, alternativa. Dakor, alternativë ide. Unë flas ai programi më se ti thua që nuk ka rëndësi. Askush nuk lexon një program për 100 faqesh, po lexojnë ose dëgjojnë që flitet vazhdimisht për disa pika. Kur e drejtojnë programin, po dhe qytetarët dëgjojnë atë dhe kërkojnë të kuptojnë cila është ideja e këtij që do besimin tim thotë ai. E kuptuam. Cila është ideja? Ideja nuk mund të jetë pikë ka që tani fakt ta bëni pyetje të drejtë po. Vetëm thotë çaj. Po. Cila është mundësia që ofron ti ndryshe nga të gjitha?
Që më jo te ky trekëndësh. Po pa te ky trekëndësh, po pra që të plotësoj këtë vakum. Marrin frymë më lirisht te ky trekëndësh apo jo, more. A mund t'i shohim? Ka mundsi të bijemi marrë dakord me këtë premisë. Ore, duam s'duam ne. Sot kemi tre personazhe i bën aktualitetin në Shqipëri, more. Po. Jan Ramsi 1, që ka gjithë pushtetet. Është Berisha 2, i cili doli, duam s'duam ne, pavarësisht nga pesha që ka. Dumani është arbitri. Edhe Dumani që presupozohet jetë arbitri. Po. Dakord. Tani me që kemi gonë shëja në këtu, vla, ne t'interesojnë për Gonin, se Goni thotë, jam, jemi një orë të dhe flasim për këta, në fënë flasim për Gonin, pra Goni këtu merë frymë lirisht, mund si jam, vla, apo merë më pak frymë. Pra se Goni për shmangë, zotë i shëja e. Goni të lutë, mos e shmangë të pjesë, largimi, cilën të pjesë. Të lutë, mos u fute e idetet, jemi dakord me ato, vla, që ti je i detyruar dhe ke bile për detyrë, të flasësh njerëzve dhe t'i kërkosh ndryshimin, dhe t'i thuar se si mund të bëhen ndryshimi. Dhe çfarë mundësisht mund të kenë ata, pra cilë dhe mundësit që ti jep. Tani këtu jemi në një moment, ku dozë do t'i vla, ti operon me faktor të tjerë, ti nuk je vetëm në fushë. Pra kur unë të them tre këndë që i përpara, të rutën ti mosua që mua stereson tre këndë që i vla, se ti e detyruar të luash me të njëtën skem, brënda të njëtën skem, me të njëtën regullat që ka vendosë tre këndë që i. Pra ti e outsider akoma, Gon. Ja të bëju një narrativ si është lutë. Tani të them. Për shembull, zoti Shejaj. Thuhet, ja, kemi një shtyrje të ndihmë. Kemi çere korë shtyrje, ëh. Një fjalë, mund ta them lutë? Po thuaj fjalë. Thuhet për shembull që Dumani në këtë moment e ka kapur Deliri, do të thonë kjo është një nga qendrimet e Torit, që nëse Deli dje ka qenë në kontroll në Ramës, sot e ka kapur atë dëshira për të qenë aktor primar, pra të ketë dësynime politike. Dhe është gjë shumë e mirë, sepse në Amerikë pjesa më e madhe e politikanëve vjen nga sistemi. Dhe në Itali, dhe në Itali gonin më së kreatuar. Po, edhe në Itali, po kryesisht në Amerikë është ajo që është etaloni, domethënë një prokuror i suksesshëm i cili çon sa më shumë pandehur në tim, ka një karrierë të ashpër politike. Prokuror zgjidhen në Amerikë. Dakor, dakor, po pozicioni është. Jo, po nuk është e njëjta që ju. Shiko, ju gjeni një të ndikon, qoftë Dumani. Ja totalisht ndryshe nga njëra tjetër. Nga njëra tjetra. Prokurorët dhe gjykatë, prokurorët se s'ka boj. Ekziston gjatë ngjashme në këtë botë. Janë tani janë dy gjëra si na thënë. Zgjidhen po ambicien e kanë. Zgjidhen nga votues, votohen. Jo, mami, po ky. Jo, mori votohen, nuk kam ta ambicia, unë kam me subjektin jam dakord me të. Unë kjo është ti po krahasoni këtë ai nuk është nuk është debati, nuk është merr me procedurën. Ata në thelb janë politikanë. Po çani, ke të drejtë se më kuptoj, mos po them për procedurën, unë po them. Pse merr gjëra procedura është thel është kjo substancë, nuk është procedurë. Po merr, unë po thosë nga një ambicia. Po gon, substanca është ambicia i po të marsit i murmur. Tani ose Dumani, ose Dumani ka këtë ambicie. Jemi mjeshtra për mos teknikalitete, se ju po merrni me teknikalitete. Po si është që nga teknikalitete. Unë po flas për lojën e futbollit, nuk po flas për fushën, as për kariket. Po them për lojën që ndodh në skenë, unë po them nëse Dumani për shembull ka ambicien në këtë moment që të kalojë nga një karrierë në sistemin e drejtësisë në një karrierë politike. Po. Si do ndikonte ty si parti e re që të futesh në këtë sistem politik? Pas e heqim karrierën që keni pasur përpara PD, tash jeni një parti e re. Në këtë moment, nëse Dumani do që të ketë edhe ai një karrierë politike, ju qëndron edhe, si fakti mirë apo fakti keq? Edhe pa futur në politikë. Edhe pa futur në politikë. Shohësh veprimet e mos. Ose nëse Berisha dënohet edhe nga skena politike, juve ju ndihmon apo ju përkeqëson situatën politike? Prandaj pyetja kush e kontrollon drejtësinë shqiptare? Shumë rëndësishme është politike, ore, nuk është ne ju kujtojmë se ne flasim procedurë. Tu është politikë gjithçka, mo, drejtësia është politikë, mo. Tani. Gjithçka është politikë, thotë. Gjithçka është politikë. Po, agro. Ky është problemi. Ky është problemi që ne flasim për politikë. Kur them politikë. Po, po. Gjithçka është pushtet, më gjithçka është aport forcesh. Dhe ti je njëri me këmbë tokë. Po. Ti je nga të parët parti fatikisht, po. Që ka Goni është i vetmi fatikisht me këmbë tokë që i thotë tyre të tjerëve, edhe në debat kam dëgjuar. Por çka kujtoni ju thosë se un jam kaq naiv se thotë do vinë në pushtet 2025, po. Rrugë gjatë thotë dhe Goni këtu është për të hiqë kapelen. Shumë... Se nuk i bën njerëzit kënd prishmëri vëlla. Vërtet, po. Tani, me që jemi këtu te kjo pjesë, le ta shfrytëzojmë po. Urtësinë dhe prurësinë e Gonit, kuptimin më intelektuale. Po. Dhe ti thonë, o Gon, si bëhet më vëlla? Si bëhet, është shumë serioze kjo punë vëlla. Nuk, cila është pyetja o, më thoj cila është pyetja është që ke një trekëndësh vëlla. Po. Që ka kap skemën politike, po. Është trekëndësh vëlla. Cila trekëndë duhet bëj që të futesh ti? Ore, ti duhet sulmosh këtë 800. Jo, sekond. Të sulmosh kuptimin e mirë të fjalës, që ti bësh vend vetë. Unë mendoj totalisht ndryshe. Unë mendoj që si binomi dhe trekëndësh duhet shmangur, nuk duhet të merresh. Unë mendoj që duhet vendosur në qendër ai qytetari, çfarë do ai? Ai ne e ti e kuptoni që ne po duhet të marrësh vëmendje nga ky trekëndësh tek ti. Pastaj ju mendoni kanë mendjen gjithë tek Berisha, tek Rama, por nuk duhet t'ja ndin fare. Është një pjesë shumë e vogël që flet për gjithçka dhe nuk flet për thelbin. Qytetari do të që ti të flasësh për zgjidhje. Do thotë duhet të ti dëgjosh, të flasësh për problemin që ai ka, po? Dhe t'i japësh përgjigje, zgjidhje. Politika është zgjidhje. Politika nuk është
të rinë, bëjmë muhabet kot tani, jo Rama, jo Berisha, shtojmë edhe Dumanin, shtojmë edhe në një tjetër, shtojmë edhe Trumpin. Nuk është kjo politika, qytetarët, por jo morjo, nuk është jeqës, problemi, çështja është, nëse unë si politikan, duhet të jem ndryshe dhe duhet të bëj diferencën me tjerët, unë nuk duhet të vazhdoj të flasë për çfarë kam folur këto 30 vjetë. Duhet të flasë për atë që qytetarëve ju intereson, allet që ata kanë, dakor, çfarë i shqetëson, çfarë zgjidhjet që un kam. Po, kjo është. Ju tani doni që ne të rinë diskutojmë. Cila është mundësia për tre këndshi, jo katër këndshi, jo binomi. Tani këto janë ky është mendimi im. Un them që tani është një lojë me shumë aktor. Ti je një prej aktorëve, prandaj po them un, pra në një më fal ogoni, kur futesh në një garë, pra, në një garë vrapimi. Dakor? Ti normalisht nuk futesh në garë vetëm apo jo? Po, nuk thonë nuk i shikoj vrapisat e tjerë, do vrapoj vetëm. Do shohësh të këkën në krah apo jo? Kush është më i shpejti? Po, po. Tani ti po më them mua dhe po. Dhe miqve këtu në tavolinë që mua interesojnë fare ata valla. Unë jam futur për qëllim tjetër. Garoj me veten. Atëse është më gar. Aty në gar fatikisht, ti nuk mund ti nuk mund të bësh kur ata nuk ekzistojnë pra. Tani më ndiq të vërtet, tash. Okej, më jep më jep, po më ndiq. Tani po flasim për ty. Po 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 po, më ndiq, më ndiq. Se zot më thuash pas emisionit një çans. Gara është, jo Mario. Gara është të fitosh besimin e qytetarëve. Dakor, ka disa mënyra për ta fituar besimin e qytetarëve. Një mënyrë është ajo mënyrë e vjetër që them unë. Meru me Berishën, meru me Ramën, meru me Dumanin, kupton? Meru me gjithçka që merren gjithë. Aty ka shumë lojtarë. Për atë, po pritet një sekondë mbaroj unë. Një sekondë tani ta them unë. Por kjo është një dakord, nuk po them. Sekretarët e kanë mendjet ata që ecin më shpejt ore. Këta tre përmendon ecin pak më shpejt goni. Do tani pa të them. Po të shpjegoj. Tre vende. Ti i katërt. Ka disa mënyra për të marrë pjesë në këtë garë. Mund të merresh me atë që merren gjithë, ose mund të merresh me atë që vendos fituesi në garë. Bukur. Urdo? Bukur. Ti je katërti në garë. Unë që jam publiku, jam stadion dhe po shikoj garën, dakor? Po. Unë shoh, i pari është Dumani, i dyti është Ramsi, i treti Berisha, i katërti Goni. Si do ma tregjesh ti mua vëmendjen të shoh të katërtin, ose të shoh të parin, dytin dhe tretin? Po sigurisht ja duke më marr me Dumanin, duke më marr me Ramën, apo duke më marr me Berishën, po duke më marr me qytetarët. Po pra unë jam qytetari, pra në stadion, në stadion. Unë po të shoh, jam publiku, se the që Arjan janë më këtë, a the që është si puna e garës. A thon këtë gjë? Po. Bukur. Po. Më thuaj ti lutem si ma trejti mua vëmendjen, si mundsi, si gon, si agron shejaj, që unë të shoh të katërtin. E zëm se ti je i katërti mo, Adriatiku është i pesti, Arlind Qori është i gjashti. Në radhën e dalluar o. E garuz. Pse këtë është kaq e vështirë? Duke u dalluar. Si dalluash pra? Duke u dalluar, duke parë atë që të shikon, edhe duke folur me atë, duke. Ta duhet kalosh të tretin. Kjo, po nuk e salon të tretin duke si? Kapur të tretin nga pas e thua, hajde ti këtu tani. Urdo, se... mundësisht të ashtysht të hedhësh fare. Në politik, qëllimi ka mënyra... Qëllimi si gonë, më jente, more gonë. Por e ka mënyra të ndryshme për të vetë. Se zdo thosh e kjo është mënyra... Kjo është mënyra... Pa, ti bërë një sponda ti e heqë. Një më mirë, dakord, unë nuk po them thjesht që... Ka një mënyrë të vepruar... Pikës gjenë. Se ta mbaroj, ta mbyllu një fjali. Ne kemi parë vetëm atë mënyrë. Gara me vrap, kush tyn, kush e kap, kush e godet, kush e pengon. Ne kemi parë vetëm këtë mënyrë. Ilen. Dakord? Unë po them që dakord, nuk e mojën që është dhe kjo. Por është dhe kjo pjesa tjetër. Ti vetë nuk dhe nuk është e njëra përjashton tjetërën. Ti duhet të merresh këtu, janë të gjithë të përqendruar në mënyrën e vjetër. Mua çdo muaj pjesa, dëgjoj, e diti që kam një problem shumë të madh. Ha, jevi. Të gjithë më thon një pjesë të paktën, disa e kishin të dyshim tani se kanë më thon, pse nuk sërmon ti Berishën? Se janë mësuar që kam parë vetëm këtë mënyrë, në 30 vjet kam parë vetëm këtë mënyrë, dhe unë them, unë nuk kam unë lidhje me Berishën, unë isha në Partinë Demokratike, u largova nga Partia Demokratike se shikoja ndryshe. Tani unë do t'i flas qytetarëve. Nuk do t'i flas, nuk kam pse të merrem me këtë. Unë treq vëmendjen, njerëzit më dëgjojnë, nuk është se rrin tërë ditën dëgjojnë mua. Unë kam vëmendjen e qytetarëve në një moment caktuar, do të shfrytëzoj në maksimum këtë vëmendje që unë marr. Dhe unë nuk dua të bëj të njëjtën gjë që kam bërë të tjerët në të kaluarën. Dua ta bëj ndryshe, ose unë nuk mendoj që njerëzit e kanallin çfarë do bëj Berisha, ku është Berisha, çfarë do bëj Rama, ku është Rama. Njerëzit duan të dinë, duan të dëgjojnë dikë që mendojnë se i përfaqëson në parlament. Dhe që mendojnë se ka zgjidhjen, politika është zgjidhje. Apo mundësia. Jo si t'ja fusësh njërit apo tjetrit. Mund pikërisht. Pse ja kemi vënë emrin mundësia? Nëse mundësi për zgjidhje. Po dhe mundësia për zgjidhje, absolutisht. Mundësia për ata. Qartë. Mundësia për ata.
Më kupton, ky është Elbi. Ju akoma jeni tek Prekënçi, Bizhomi. Unë jam dakord me pozitivitetin tënd, që ti je pozitiv. Nuk është pozitiv. Po, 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 pozitiv. Nuk është vetëm çështje pozitive, se nga ana tjetër, po, urdhë. Në këtë kontekst, atë mos e ishte mundsinë të 5-të, të 6-të, të 7-të, që mund të jetë zoti Lapa, zoti Qorri, po të bëhem bashkë me ju në mënyrë që të siguroni dhe të maksimizoni votat, sepse më sa kam parë qendrimet tuaja, ju nuk pranoni të jeni në koalicion. As me zotin Lapa, as me zotin Qorri. Nuk e mendojnë që është një që mundësie për ata, sepse ata qytetar janë. Jepen i dhe atyre mundësinë, të jenë bashkë me ju përshëmë parlament. Ka prioritete dhe mundësia. Unë nuk kam mirë politikë për të rritur mundësit e Qorrit apo të Lapaj që të dalin. Lapaj, Lapaj, jo Lapaj, se e thua Lapaj. E buri. Zdo ati rrës mundësit e tërën. Nuk e dinë se e për me qëllima, po jo. Përpendjes, ja përpendjes. Nuk e dinë se e për me qëllima, po jo, kjo goni për i thua Lapaj. A dhe më thënë, pe preashtoni koalicionin, sepse kjo është edhe një nga ato që unë digjoj me qytetarët, kur flasë për disperintime, që ore, pse nuk bëjmë bashta. E kanë mundësit më të mirë për të zuar të dytin, të tretin, të parin, pra të qëtë qane. Dhe ju mundini të tre bashkë, ju, Lapaj, Qorri, si mundësi të reja. Se mundësia nuk është vetëm një. Jebi agronë se kemi shtyrë emisionin vetëm për të, ka që të kemi xhan. Tani, përsa i takon, do shtosh dhe një që? Jo, pas taj, po kërkoj lejtë. Jo, pa tjetër, pas taj ka Sebastiani, po po. Ose po të Sebastian, fërë të një dhe më banë në të goni. Dhe është pak më shumë po për përgjit. Jo, që të ambilin me goni, që të ati 23 vjetë. Shikoni, tani, qështja është, bashkimi sigurisht gjë më mirë do ishte bashkimi, s'ka asnjë diskutim. Dhe unë, edhe kur dora nga Partia Demokratike, po të thosha gjë më rëndësishme është bashkimi, do qëndroja brenda Partisë Demokratike, nuk do largohesha nga Partia Demokratike. Në kushtet, po të ketë mundësi, më mirë të bashkuar se të ndarë. Unë nuk besoj se ne do bëjmë në një koalicion me partitë tjera të vogla, sepse nuk na bashkon, nuk kemi asgjë të përbashkët. Ose më mirë, për të shprehur një, për të përdorur një shprehje tani që është në modë. Janë më shumë gjëra që na ndajnë se ato që na bashkojnë. Se ta përdorin të kundërt. Po janë ndryshe ajo ata. Ku janë ndryshe? Tani Qorri për shembull është i ekstremit majt. Nuk ka lidhje. Unë do zgjënjeja të gjithë mbështetësit e mi nëse do veja me një ekstremist të majt. Ai thot vetë që është ekstremist i majt. Nuk është se e them unë. Dhe s'ka lidhje me mua. Lapaj është, unë nuk kam... Lapaj, Lapaj, me lë, lë. Lapaj nuk kam... Dhe do më thotë mua Orçan, po t'i pësili, jo të përrejtë më ndryshojnë bëjemrin, e kupton? Dhe do më populist. Tani, nuk ka kuptim që unë të merem... Lapaj është për tregun, është për tregun, këtu janë njësoj me gonin. Ne dalojnë... Lapaj është më shumë... Lapaj është qëndre djathë, të burë. Dijoni, ne gonin është qëndre djathë. Me Lapaj në një ideologi, të dalë djathë. Nuk kemi fare në një ideologi. Po goni, tani qëndre djathë një të dy, tani... Qëndre djathë një më bërë. Nuk e di, më kam dëgjuar që është dhe i maj dhe i djathë. Tani, ju po më thoni që qëndre djathë. Unë nuk kam qenë, tani... Në fakt, shiko, ekonomikisht është djathës. Po. Mund të ketë disa qëndrime të majtat e pjesa sociale, le të themi. Po nuk... Të ajo mund të ketë pak majtat, se këshu këshu në danë. Po me Partinë Demokratike do bashkohet me majtat. Nuk definohet, jo. Nuk definohet. Me PD-në e Saliut, që ose do duhet bënit koalicion bashkë, të rëzohet e Tiranë. Nuk bëj koalicion unë. Me asë një. Tani, mas zgjedhorë, qikojmë... Për të zuar ramë, për të zuar ramë, për nuk... Mas zgjedhjeve, mund të bëje. Për të zuar ramë. Nuk e mona, groni. Dakor, ju më... Për të shiko. Ne përflasim para zgjedhjeve. Dakor. Pas zgjedhjeve, pas taj, nëse jemi opozit, është jam opozit unë, është opozit Qorri, është PD-ja, janë gjithë opozit. Dhe pasaj, si pas rastëve. Mi dhe goni është i sakë. Po nuk jam, nuk... Jo, në regullë, shumë i qartë dhe shumë i drejtë për drejtë. Ka një gjë. Po, po. Po kujdet, dhe shumë i janë politikë, nuk të... Unë kam bindjet e mija. Unë kam bindjet e mija. Ky është një projekt politikë ka fatë gjatë. Këshu e mendoj, këshu e sho. Dakord, unë e di që duhet ko. Dhe nuk mundemi ne në kushtet që jemi tani, të bëjmë koalicione, ku ne umbasim identitetin. Po koalicioni një nuk lejohet. Përveç se nuk lejohet, po në fakt i bie shkrirje. Shkrirje për shkrirje. Vetëm se kujdes, me qëra fjara tani, para se javja fjana Sebastianit. Për shkrirje kështë. Fri tani, me jemi të shkrirje. Dakor, se koalicioni nuk lejohet, do bëni shkrirje, pra do futin të gjithë një listë. Tani, që angun bisni ju, pa prishur identitetin tuaj, pa e prekur fmare se cilja palë, që ju të futin një listë dhe se cili, për shumë, gonshëja i pari, po themë Tiranë. Po, tjetë primare. A, tjetë, a, po. Tjetë shmerë më shumë, dalë. Po, pra, me radhë. Që ju prish punë kjo ju? Pa prish urfare ato, as ideologjit, dhe as... E cili ka punët të veta, kjetë? E, ndryshime që kjetë më njëri tjetit. Po, ama maksimalizoni, themun. Po. Po, këtë pëgonë, për shumë, pëse pëse me parasysh? Të maksimizohet zë votat pra, po jim ne të katër të molla. Po. Bënda një liste, ku se cili ka partin e vetë. Dhe votat e veta. Dhe votat e veta. Qa ju prish punë, kotë po pyjes më shumë për ata që ju duan bashkë, se ka një pjesë njerëzë që ju duan bashkë, vla.
shofsh komentet lart e poshtë të thonë, pse s'bashkohoni ju, se janë zhgënjur nga palët, dhe nga Ramsi dhe nga Berisha, kupton? Për shkakun duan Dumanin, po thon tani prit një sekond, Dumani nuk ka as bër akoma parti. Po të ke Dumani parti, mund të votoni Dumanin. Po. Goni duket i ndershëm shumë. Dakor, e thon edhe Goni ishte i ndershëm sinqert ndaj këtij. E ky lapa i djalimin na pëlqen, arrin çoi duket i ndershëm. Pra, nuk kanë kështu këta, nuk kanë barra në kurista, pra. Janë njerëz kanë mëkate. Nuk kanë mëkate. Çi më prish punë? Kot, ta ka bënë njëri këtë pyetje për shkakun? Duke që ma kam bër, i shikoj edhe un komentet, ose nuk i shikoj komentet. Jo, po jo këtë pra, ti jeni në një listë, po sigurisht se cili ka atë. Se thua se politika nuk është matematik, nuk është aq e thjeshtë. Është edhe matematik. Nuk është aq e thjeshtë. Është sidomos individualitet, është parime, është besim. Dakord jam. Dakord. Kështu që nuk është aq e thjeshtë të thuash ti, hajde bashkohemi nëse s'ndodh asgjë. Nuk funksionon kështu. Duhet që ndaj, duhet që të kemi, më falni sekond. Duhet të ndajmë të njëjtat parime, të njëjtat bindje, të njëjtat zgjidhje. Duhet të kemi besim. Të njëjtë tjetër. Po normal, është çështë besimi. Dhe unë nuk mendoj se ekzistojnë kushtet për të bërë një koalicion. Pra, një sekond, sikur dikush sot të thoshte me siguri shkencore që po të futeni të tre në një listë, thotë, ti je statistik sakt. Ti ju do mini shumë deputet, se sa po të jeni më vete. Ti prap do zgjidhje të dytën, nuk do futesh? Edhe nuk është ky qëllim. Dhe një fëmijë e di, që e kupton që nëse ne futemi në zgjedhje dhe kemi 10% të votave, po të sa më shumë të jemi, sa më bashkë të jemi, sa më bashkë të jemi, do i afrojmë 10% të numrit të deputetëve. Dakor? Dhe sa më i ndarë të jesh, nuk do marrësh 10%, po do marrësh 8%, 7%, 8% të numrit të deputetëve, nuk është proporcional. Kështu që këtë e dimë ne, nuk ka nevojë që të vi dikush të na bindi për të gjë. Por unë mendoj që për ne objektivi në zgjedhjet e ardhshme nuk është të maksimizojmë rezultatin e mandateve në raport me votat. Për ne qëllimi kryesor zgjedhjet e ardhshme është të maksimizojmë numrin e votave. Pikërisht të marrim vot besimin e qytetarëve si parti mundësia, duke vlerësuar mua si bashkëthemelues dhe gjithë kandidatët e tjerë që do kemi. Ky është qëllimi. Sebastian, për të mbyllur emisionin. Sepse më fal. Po. Zgjedhjet e ardhshme janë një hap, është hapi i parë. Unë nuk jam këtu për të bërë deputet. Je brukti gjatë, pra, e the. Dakor, nuk jam këtu. Unë mendoj që Shqipëria ka nevojë për një qeveri të pakorruptuar, njerëz që ne përflisim se ikin njerëzit. Njerëzit ikin sepse andej janë qytetarë. Ditën që shkelin në Itali, në Amerikë, në Angli, kanë të gjitha të njëjtat të drejta që kanë gjithë të tjerët. Pallati korrupsion. Më fal një sekond, më fal një sekond. Ka, po në jetën e thjeshtë qytetarëve nuk ndihet shumë. Dakor. Ka korrupsion tani. Unë kam jetuar jashtë. Edhe shumë shqiptar kanë jetuar jashtë. Dakor. Tani unë të marr një shembull, nuk është stinata me ditën tani, mos ta banalizojmë këtë korrupsion. Është vërtetë, është vërtetë. Tani ne kemi qenë isha fëmijë kur vajta në Itali në 80-shin. Dakor. Ne morëm, ne ishim kishim nevojë për ndihmë sociale. Emigrant, po. Ne morëm ndihmë sociale pa takuar njëri, nuk kishim nevojë të takonin deputetin e zonës. Erdhën sepse na takonte. Unë u bëra biznesmen, unë kam dërtuar në Itali, po mos më zhdeshur të një kryetarin e bashkisë, apo asë qëmë, po nuk e di fare kush ishin, kush ishin. Ti pajton, më falë një sekundë, ti pajton një arkitekt, një inxhinier, dhe ata merë mita procedurat. Dhe atë që mund të bësh ti, mund të bëj dhe djali apo vlaj i kryebashkiaku, nuk është se ti mund të ndërtosh 5 kate, a i tjetëri mund të ndërtoj 15, nuk ka shansë. Dhe nuk ka shansë që të thotë jo për një gjë që parashikon ligjit. Ky është modeli që, dhe për të realizuar këtë, nuk bëhet me lojra, hajde dhe maksimizoj në bëjmë i bashkë. Do të kesh, kjo është ajo që unë synoj. Dhe unë këtë imaginoj, dhe unë mendoj që mund të realizohet në Shqipëri. Do duhet ko, do punë dhe këmgullje. Dhe jo, hajde, bëjmë i bashkë në gjithë. Ne vlerësojmë. Tani, këti ke, unë po flasë vetëm, nuk po flasim për lapajnë dhe kërkoj ndjes që jeshtë këtova gabim se ishte, nuk ishte e qëllë. Tendencios. Ju e vlonjatë, ju e keni ju vlonjatë, lënë e bëni lëjë, dihëm. Tani, qështja është, marim rastin me Qorin, me Qorin jemi silata me ditën. Qori është i ekstremit të majtë. Qori thotë, marim sa më shumë taksa atyre që kanë dhe tua japim atyre që s'kanë, është e drejtë. Unë e mendimit që nuk pasurohet një vënd duke rritur taksat, për kundrazi. Një vënd pasurohet duke i ullur taksat, sepse incentivojnë si për marësi të bëjnë biznes, që rritet ekonomia dhe do kesh më pak taksa në përqindje, po më shumë të ardhura
për të ndihmuar ata që kanë nevojë. Kjo është, jemi si ata me të simu të bëjmë bashkë tani për tani jam tani janë në qetë sepse unë trajtoj gjitha parimet edhe vlerat e mia. Më fal një sekond. Jo, më mbaruan, na dallojnë edhe me lapën, na ndalojnë shumë gjëra. Unë jam për zgjidhje konkrete, jam për të prekshme, nuk jam për premtime, hajtë të ti mbushim mendje njerëzve. Tani s'do të futem në detaj. Po që janë sinat pikat dy fjali. Jo, mund të pikat mbi të cilat përqendrohem unë, edhe që janë propozimet tona janë sinata me ditën dhe me ato që thot Lapaj. Jam dakord me ato. Dy fjali, po jo, po nuk ka drejt replike. Dakor. Viktor Orban doli për debat, më kujtove patë një artikulim se zoti Sheje. Viktor Orban për ata që nuk e dinë, është kryeministri i Hungarisë. Ai tha këtë gjë që ne nuk kemi kohë për të bërë debate, sepse jemi në atë situatë, tha kur zohet një pemë në rrugë. Dhe janë 12 burra tha. 6 burra flasin si mund të lëvizë pemë, si mund ta heqin nga aty, kurse 6 ta e marrin dhe heqin nga rruga. Ne jemi këta 6 burra tha që heqin nga rruga, nuk kemi këta 6 që merren me diskutimin. Po kjo shitje ka me Gonin? Edhe Goni këtë gjë tha saktësisht, nuk un dua tha ta ndërtoj këtë gjë, ta bëj me njërin se përpara mendojnë si mund maksimizojmë vota, si bëjmë këtë atë, duan të japin zgjidhje. Të ngrë pemën. Po. Se e grava, se ngre shpejt. Ta mbyll apo përpyetje? Ta mbyll. Apo përpyetje? Jo, jo, duhet ta mbyllësh dhe Goni të japë një përgjigje shumë të shkurtë sepse po më thon tani që duhet ta mbyllim, sepse duhet të ndërmjetojmë në 11 ose 11:20. Zoti Shehaj, ndryshe nga politikanët e tjerë, ku kushdo prej këtyre që shkon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Gjermani, Itali apo gjetk, e sheh në çdo derë McDonald's, suflaqeri etj. Që duke gjetur politikan, nuk shohim asnjë që të takojnë ndonjë biznesmen për ta sjellur që të investojnë në Shqipëri. Askënd nuk sheh për këtyre. Nuk e kemi të qartë se çfarë modeli biznesi kanë në kokë dhe çfarë modeli ekonomie duan që të çojnë përpara. Nuk kam dëgjuar deri më sot as Berishën se çfarë do të bëj, as Ramën dhe as kënd tjetër. Do rrisin apo do ulin pensionet, do rrisin apo do ulin rrogën minimale, do rrisin apo do ulin minimumin etik, janë të gjitha çështje që zgjidhen të nesërmen pasi ke zgjedhur se çfarë modeli shteti ke. Ekonomie. Ajo që ju that pak më herët që unë jam për taksat ulta. Jam dakord edhe me atë që si thua taksat e ulta incentivojnë më shumë biznesin. Në këtë format ekonomie që kemi ne sot, ku kartelet në ekonomi, monopolet, oligarkët, quaj si duash, kanë kapur përfyti të gjitha bizneset e tjera. Nëse këtyre i ul taksat, çfarë përfitojnë ata që duan të futen në garë? Pra në këtë mes, cili është modeli ekonomik që ju si një biznesmen që keni hyrë sot në politik, ose po ju quaj sot për arsye sepse në krahasim me Ramën dhe me Berishën jeni i ri, çfarë propozoni? Do bëhemi si Estonia që do shkojmë tek inovacioni, do bëhemi si Gjermania do prodhojmë tanke, do bëhemi si Franca do prodhojmë vera, do bëhemi si Italia do prodhojmë mod, apo do ndjekim gjithmonë rrugë të pashkelura si Arabë Greqinë, që do apo do bëjmë turizëm si Greqia. Turizëm si Greqia. Po shkon shumë. Modeli që imiton Roma. E para, mora rastin e taksave se është një thjeshti për të kuptuar. Vetëm. Jam dakord me ty unë që nuk bën diferencën, nuk është ky problemi i Shqipërisë, nuk është se Shqipëria ka taksa. Sebastian, ti s'ke më drejt fjalës se mbaroi emisioni, ka vetëm 3 minuta goni për të dhënë përgjigje. Jam totalisht dakord me ty që nuk janë taksat problemi i Shqipërisë. Nuk është se kemi ne taksat shumë më të larta se të tjerë dhe do kalojmë nga 10% 8% do vërsulen gjithë investimet dhe ekonomia shqiptare do rritet. Ta mora vetëm si shembull, që është më i thjesht për të kuptuar, për të dalluar në rastin konkret me një parti tjetër, parti të re. Problemi, ti shkove shumë larg për mendimin tim, për të thënë cili model do ndjekim ne. Sepse, pse të them që shkove shumë larg. Problemi i ekonomisë shqiptare dhe arsyeja pse Shqipëria, pavarësisht se ka një popullat dhe qytetarë që janë jashtëzakonisht shumë ambiciozë dhe duan t'ja dalin aq shumë sa janë të gatshëm të lënë dhe Shqipërinë, vendin e tyre, për t'ja dalë në jetë. Arsyeja pse vazhdon të jetë nga vendet më varfër në Europë, është sepse gjithçka është e kapur. Ekonomia këtu është totalisht e kapur. Është e kapur tregtia nëpërmjet doganave dhe inspektorëve. Dini që ne kemi çmime më të larta, cila është arsyeja pse ne kemi çmime më të larta më se sa në Itali apo në Gjermani apo në Greqi? Sepse është e kapur, është e dogana që kapë gjithçka. Gjithta, po ketë gjithë sektorin e ndërtimeve, është totalisht i kapur. Sot kushdo që operon në sektorin e ndërtimeve, është minimalisht, nuk po them që është, nuk është i lirë, nuk është i lirë të vendosi ku do blej plakat, kondicionimin, është komplet ekonomi. Është gjithçka e kapur. Kjo është një ekonomi totalisht e kapur. Ke turizmin, turizmi është komplet i kapur. Kush është pos pa të lidhje me politikën nuk bën dot asgjë. Absolutisht asgjë, mos do të kalojmë mendje. Ti nuk merr dot, nuk blen dot një pronë. Sepse pronat shit janë gjitha me probleme me letrat edhe ti duhet të lidhesh pastaj do të gjesh lidhje pastaj për të bësh
të bësh legal të marrësh letra njëherë, pastaj të vesh shpallësh shmenduri. Është gjithçka e kapur. Kjo është një ekonomi totalisht e kapur dhe ky është thelbi. Ky është thelbi që flasim. Dhe këtë ne duhet të zgjidhim si fillim. Pastaj të kvemi, të themi, pasi kemi bërë këtë, e kemi japur dhe unë besoj që është ekonomia që vetë rregullohet. Nuk ka nevojë të them unë të bëjmë unë kryeministër të them tani do investojmë në IT, jo do investojmë në turizëm. Le tregut, kjo ekonomia pastaj tregu. Janë njerëzit që investojnë, kuptohet që unë jam për pandryrje fare. Sepse po tu japësh njerëzve lirin, i zgjidhin vetë problemet. Unë jam i bindur që kjo është zgjidhja dhe ko, jo, nuk është se kemi vënë kot emrin vetëm se partisë ndryshojë mundësia. Ndryshojë. Do të ndryshojë jashtë mase. Ishim me Agron Shea miq, kryetarin e partisë Mundësia, e falenderoj jashtë mase në këtë bisedë. Interesante që bëm sot, trajtuam aktualitetin. Sigurisht pyetjes dytë që unë bërgjën në ekran shumë pak e trajtuam, mes duket edhe ju sërse kishtë ndonjë qeftë matë për të trajtuar dhe gjë, unë ja odhash tre këndshin, Rams, Duman, Berisha, Pogonis, dhe qaj një nga tre a këto këndet? Si si? Këndshi? Jo, jo. Nuk doja të qaja? Jo, jo. Ta qaja? Do doja të bia se Pogonit të ta qanë të një ato këndet, a i edha për gjë në fakt. Është pozitiv thinkë në këtë drejtim. Sebastian, falenderit. Marsit, debati vazhdon, takohemi nesër në orën 10 darkës të MSN dhe në zonë e lirë në YouTube miq. Falenderit shumë gon. Takohemi shumë shpejt.